Ciao, bën bire? Ciao, bën bire. Mësë të mbiro në ti. Edhe? A mujtët me dojnë? Mujtëm. Me nëzit. Apo keni nëzit? Tipër. Tipër. Unë e plus jam qu shumë vunësët. Pse? Se kom gjiru më ramë dhe i në ura tre. Notës. So ki flajtë sot? Po kom flajtë, du me tonë dhe një mdhet. E ani së të bjenë shumë. A dim pse? Që shpeni njerëzit që flajtë të përfri motrën tame. Ajo du me thunë flajtë dheri ka tre mas dite, a pëten? Shtu e ka ditën se ja kushton gjumë. Vesh në qofë se punon notën. O, falim dire. Po, punon shumë notën. Unë e hëmë gjumashe, Gjek, kështu për... Për informatë tonden, talbanit edhe të gjithve. Jom shumë gjumashe, unë e të torë në që fëse smuj me flajtë. Gjumashe të rikëra? Jo, më qëvarë. Te din dhejtë, unë e Valena muj me funksionu normalisht, për ndryshe... Mi pas veç pak ma pak se të torë? Heq, nuk funksionoj. Ju, nuk muj. Gjumin e kom te për me rëndësi. Kur nga bjen neve me pas kësi gjirime që i kemi nga ka 18 ore, që nga bjen të nesër me më prap me... Si janë heq ato ditë O jo, s'ki qare, kur ki me nejtë... Qa kjo, një igëll e pinë edhe u kry. Që kratja ka litë mi dollë, qëre? Po, e në kratja ka litë. O, këra shqipënje! U, edhe me këto për dilë ka në krata, unë kështë vishme... Qysh për shëtë, ja jo, s'ki qenë më rezit kërka? Jo, kom qenë një 5 ditë në Lukovë, në Qërshurë. Dhe fillimet e se duhe. Po, ajo nuk në mërohet, që se më fillim nuk në mërohet. Po, te për pak rinë djelë, Gjak, në zjetin s'moj me duruheq, kështu që, vëqë që ka mundet me më kapë djelin në rëqadër, në restoran, kryesisht. Nuj, ma shumë që nuj. Po që, Albani për greqe o rezit, edhe... Unë rezit nuj, qështu që dhejtë. Te po do kërë që në tonë antë si që bapi e rëtullu. Apo, ka najtë të detë, unë edhe ashtë metë që atë. Në shohë që më konë në detë, më ka najtë në gati. Shumë zike gjumë, ja, tu, o lyo! Do isha me të pytë për diçka që ja në ku, e kom pa shumë, e ki pas një ankesë serioze. Puna e librit, diçka që... Ah, qëfarë fore, kom hongëra. Laberi. Arruam e ma librin. E thash, hajtë thash se lezoj gazetën plash. Për e shkoj dite e parë. Spenin kërkën të bërtit gazeta, revista, shekulli, panorama! Që është bërtasin ata? Ma gazeta? Ja, atje ka, veç s'po shqeqen ma. Te nas ka, heq, vapshtetet. Atje ka? Atje ka, veç që... Edhe tu nalish edhe atje. I hypi kerit, me lypën një librari. Me gjetën një... Hece, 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 deri në vlorë. Kërë mërin vlorë, e shonin shkrunat të librari. Librari ka shkrujt për to. Kancelari. Kur Himrana, restoran, një shank, një banak. Dukat, thëm falë, libranita, jo për është restoran Laberi. Kur dali artë të lezoj edhe njëherë, Laberi. E mu, unë e këmë lezu librari. Mënë të librat, ja ka qitë librari. Së që po, këmë pas probleme. Qa mu, në mandej, a gjetë në librari për një me? Mandej, jo, jo, se gjeta për badhala tali të sedet ka në velja. Ma zi që me lezu libra, ishë latë të kongë. O, o, bybë, lili, lili. A gjenini me ju me kluqa se kongë lobe? Edhe jo, e kalova tani me muzikë, nice, ve që shumë keqë. Nëse shkoni ndeti pa libra, për që pëvleni në Shqipni liber të ndetin. Ja. E jo, mu nuk më ka ndodhë asë njerë njetë me shku pa liber. A e kom ledzu, a se kom ledzu problemi jami. E vërtet. A ma munis pa liber, pa mundën është. Unë e më shku në shkollë pa liber, gëve kam njerë. Tripi që të ndodhë në plash që i këthesh një faqës ka shtate se mendimet vë shfletorojnë që t'ka tjetër. Edhe të shmi u këtët njëtës faqës. Po edhe janis pak me pi, a e ki vrejt që sh... Me pi e gjana tjera. Edhe pak në detit rullë, a me pak atit në detit. Me që në kom shtu si vjetë, se e kryva detin qëtasht, nuk kemë rëzit shumë. Po? Duna me shku ka fundi shtatorit, fillimit e torit edhe njëherë. E edhe që kërë kom shtu. Që kur të këthe edhe është? Ta mën ju që në nëzi, ju ka hek në gjyra, juve ju e një zbardh. Ti delë kërë është? Gjallim i gjithë të bamës. Po në shtatorit të i përmirë me shku në detit, se pak fladitët edhe... Ti me gjoas vitaminën D, ki... Top! Vitaminën B, mas pore, e kam. Si s'mi me lajt pa vitamin B, e tani ti ma nale pak vitamin B, se kështu dollë me pi vitamin B, se jo zbën me pi vitamin B. A përshë unë e halakota këtani pa vitamin B. Halakota, zbën të këtu. Jo, tha s'kini shumë kose, me këtë tasë. U vënum, tha. Ava, si t'jallin pa terapi. Driadën kështu. U e vërtet, unë e sorry. T'jallin pa terapi, zbën me lajt. Ku mjeko?
në terapi. E ka me pa tjetër. Drioad, ti kohë të fundit ti e përdokësh mirë, edhe unë e dipse. Ju ke përkushtu qaq shumë vetës me yoga, me hiking, me qësi sene. E, apo në kalëzën, qysh mi anis, bre? Qysh mi anis? Qysh ka thonë Nike, just do it. Just do it. Just do it. Veçnesja. Qëfse me nën, kur mi anis, qysh mi anis, tek mi anis, kime vënu vetën ma te, për veç janis. Une jëmë kundë sportiste gjithë gjekë, shtë në shkollë filore. Mes me manina e kom pas një pauzë, një 7-8 vjetë. Kom qërka mua, një... Kom po të kalëzëj mërë dhe të të unë edhe të po të respektoj vlam, du të me... Faleminderit. Edhe mas asoj... Mas asoj, manena... E ki po që zbën. E kum po që zbën, qashtu. Edhe e kum dru komplet lifestyle-in, se pak me studime, pak me pun, pak ma ngarkume. Adhe në hajtu me shku në ushtrime, e unë kongë këse do tentativa dështume me shku në gjem si krejt njerës që shikan, shko paguje gjimin për një mujë dëmë, shko ma, po, dil ka njerë ngërmi, po jo në manina, kom fillu mas pari me hike, me vrap, me yoga. Manina, kom shku pak në fitness një 3 muaj, manina, kom shku crossfit, po. Edhe crossfitin e kam kështu... E qëta rekite jogën me gratë tua? Une, manina, jo mbohet mësuse e jogës. Instruktore. Instruktore e jogës. Edhe e kom një grupë... Që nga përpishojmë do fatë mrapa. Eh, a qaj ka do story e nice, Jack. Ishte nga të gratë. Jeve fmi, ndo fmi, po. Fmite e ditës, jo, në dita dulles organizatës soj, këm shku atje ju këm bu yoga fmive o te për kjute. Edhe me fmi, one ju më konë shumë e stresume se për hirtë parë me fmi, se normalisht dush me kone specializume për me punu me fmi. Po diçka e mora qëllë, u koncentrova, u lëmtova pak, edhe te për mi nuk ka shku, kështë që ishtë te për najsë me punu me fmi. E me grotë, kështë më të shkojnë? Kjo është grupë mosha plus 50, e kena njësë gati një vjetë. Kjo është ato diskotekat e Berlinit, plus 70. Ndoshme i në diskotek 70 vjetë nëse ki. Dhe të Driada, ndoshme pas 60 vjetë nëse të behi të Driada. Po, zdi, adi nuk do me thonë kështë e përcaktu me... Po, dhe po ti ki do me fanatizëm, po vëq... E kina, që ajo është mosha Golden Age? Në bo në gjë e ki bashkë, ka mujna me ardhë. Kjo në zetën 40, 60, bo... Se ndryshë së lirat e kjo po kjo plus 60. Kjo në zetën 40. Albana, e marti në herë me yoga? Kur një zotë në arrujt më marë me yoga? Si me shajtë, zotë më zërë marë? Një herë për ditë lindjën e 25-6, dikën 2004-3, ma patën sot u qelin ta bodybuilding që ushtrojnë. Ma patën pagu për ditë lindje një vjetë, shokt, me shku me ushtrune. Shkova ditën e parë, krejt, do t'jem, do t'qika, t'bukur, t'bukra, edhe një pasyre që atë, e madhe, rah pasyre. Edhe një oni i kap këte e gata dhe bëjke kësot, e qëtë ke vetën pasyre. Me pjafruna, pi thëmë, mira, ahtë, mirë shëmë. Tha që të menajte në na, po, ja këmë më falku o banjo. Tha që qale e ka hiret, mu bashkë më vyke ka hira me dalë. Lapë kur, më nuk e më shku në gjema. Një është nërgës para pasyrës. A përdo ati njëheri lidhët të edhe kush me të zinjo në veçotë, pëmë, rap! I hinë rënë tonë, e? Kamikaz taj. Apo, së më përëm do me qëllu atë të hisë. A yoga kësha pas, qef? Aha. Yoga kësha pas, qef, po... Êshtë mas mundë, të manan. Duna nështë ta me bu një famën, për me kuptu yoga. Bo. Se yoga është dhe qysh ma femërore, a? Jo, nuk është. Yoga, njënë e yoga. Jo, jo, mas shpërndoa një kësi informata. A jo, i fërtura, a kjo ko... Kjo e full me... Yoga nuk është diqë për femna, absolutisht jo. Êshtë qaj përcepte... Êshtë për femna, non. Ta është t'inglën femërore, yoga. Jo për femna, pe. Këthej kamerat. Pojnë me Driot, pëse e keq kuptojnë që t'anë? Pëse? A s'ka nevoj se cili trup njerëzor me bu ushtrime edhe me bu zgjatje, me unë i mirë? Po për se cili në sanë që s'kemi informatat mjaftushme, këtë shkuptojmë edhe manina nuk mujna mu marrë veshkë. A, nuk e më zëjo. Une po me nëjë kisha sugjeru se cili me bu një research dhe vetin qka është ju. Yoga nuk janë veç, apo a? Okej. Lutëm të gjithre, ushtroni yoga. Ushtroni yoga, mos e leni për nesë. Yoga nuk janë veç ushtrimet, që kjo është perceptimi, po me nëjë
i gabum i parit që njerëzit e kanë. Se yoga normalisht është kulturë induse, është 5000 vjetë vjetër edhe është vjen ka lindja, edhe kur ka... U, shumë e vjetër. Edhe kur ka orë në Evropë, ka orë mas pare ushtrimet fizike, eventualisht ushtrimet e frymarjes edhe meditimi, po kryesisht ushtrimet fizike. Mas pare ka shku në Amerikë, ma njëna ka orë në Evropë. Edhe qashtu i është paraqit njerëzve, në ashtu edhe njerëzit nuk kam fajt që e kanë kuptu qashtu, po i është paraqit si ushtrim fizik. Mirë po yoga është një mënyrë e jetesës, është një lifestyle, edhe i ka 8 degës ndryshme, të cilat si cila pëmënej në mënyrë të veçantë kujdesit për se cilin aspekt trupur. Dhe me thonë, asanat jonë që ato ushtrimet e fizike që në zakonisht si e shkryjnë a yoga në Google ose në Instagram, në del sani po, në del në exhibit. Sion kështu shumë po më në i vështirë ose në i pozitë shumë e vështirë e gjimnastike adem, po nuk është qajo yoga absolutisht së është yoga qajo, nuk është yoga më najtë në dugishta më najtë në dugishta, më najtë në kry më najtë në vetull normalisht që është ajo pjesë e ushtrimeve asanave, mirë po ajo është vetëm një aspekt i yogës, ndërkohë që yoga është një kulturë edhe një një lifestyle shumë i gjonë, shumë i vjetër. Që shpe përshkru në ty të ka lifestyle, jo? Lifestyle, është. Si hip-hopi, që e përzi njërët minunë që është muzik hip-hopi, muzik o rejtë. E, vërtit. Hip-hopi o kulturë. E, vërtit, qajo, fix. A, kuptohë, veç në përmes hip-hopi ti marrë vërsanet, ndryshe. Qashtu, o, si zita mja për këthiju në gjonë. E, këthiva vërtit. Dushtë të mja gjithë Pilates me shkum. Pilates? Pilates. A është mirë? Pilates është shumë e mirë, po. Vesh atë diçka së më pëlqej, se shkova të njoni, në fakt një shoqe jam, ja shkon aty shkova, me ato veç, thash aty edhe në mranë, që t'ju këshyri që a bëni, po kur hi, a instruktori Gjek, ma shkull, njën 20 qika. Hajde tha shkojnë atha me ushtrimet në brapa, o këthyna të qikat ka i zhlap, poshtë, veç bëjshin atë qikat, op. A mund është me nga demonstru që aje është ajo? Ajo që? Hajde ta shkojnë atë qikat në brapa. Qështë që e bëjshin atë qikat? Squat, s'kam bërë. Skrac! Skraca bëjshin atë qikat. A instruktorin, anë e këshë seriosisht, anë e këshë spëndikon, anë e këtu 20 parë bëth, atë... Ajo këshëm, qartët, treshi, ma poshtë, a bëjke ma poshtë, a i treshi shkeke ma poshtë, ashtë... Si se me arë në ushtrua. A i zotin, anë... So që, plates, këm pas me ushtru, po asa jesë po bëjke për më plates. Po, në shumitën e ushtrimeve që i postojnë qikat në rjetët sociale, i kanë pi mrapa. Edhe dësha me dit, a është... Qaj ushtrimi majran si shum? Instruktori kështojnë, se instruktori dëmë një pape i mbrapa, edhe i kënë mbrapa, edhe ato menurë që qashtë të tërë ushtrime, ta? Plotës, a i kënë ti këtu plakat mbrapa? Pilates! Që ishtë këtu bre plotës? Pilates! Pilates? Pilates! Pilar! Që të të pilar, ma halë? Ani, kështë ti kështë, të kalëzoj mas 5 vjetë, une kur të qojnë anë spitalë. Alboni, pi që të ujtë pianiz që ko pëm delë, nuk e di që ka kam. Na falë një pak publik, po na që të kërbohëm na tre bashkë. Shumë i mirë koktelim. A përshë? Ja, ko alkohol. Jere është një smadhe një akë. Nuk ka shumë. Pak, okej. Gjek jam, a mëna mi pika dy... So, a mëna shmi qitë ma shumë? Zavirët mënen me pi sot dojnë. Për që ato ju këna thirë, kjo ka emrin në nej, më knoj, për bu mua be. Së për trip, emrin e pas ka shumë cik. Vesh, a bënë... Shumë emrin mirë. Po, bënë. Qaj, që pëse ki problem qa shumë e hip-hopin edhe me rapin? Po, mënej. Me rapin s'ki problem, po me hip-hopin. Pas me hip-hopin s'kom problem. Dhe që njerëzit e keq kuptojnë hip-hopin të në në buna nërvëzona. Shumë edhe vetë dikën, naj qik kështu. Po. Që vonë në bo qik. Edhe i thu, qëfar muziken dë gjënë, të atë hip-hop. A du që është, si me thonë, qëfar muziken dë gjënë, me thonë shkurt e fejz. Qysh, hip-hop? Po, hip-hopin nuk ka muzik zemër. Jo, qysh është? A rapi o muzika, din, hip-hopi është... E kone ki favoritin e rapit? Kështë pak në zamërën, jashtë. Jashtë, në kanë deka da keqë ma në këtë zamërën. B.I.G.A. B.I.G.A. Shumë zamërën. Tupeci. Tupago. Tupeci. Edhe Tupeci u konë në një mirë. Edhe këta...
Me të atmenja dhe retmenja, në gjithë. Ata dy më aknaqin, fort zemrën. Ja pas në harru dhe emrët, që sa s'kun fulgjë për ta. A këto, dhjet. Enciklopedia edhe kuqi. Festimi edhe kresha. Po, po. U të mirë janë vala, dhët. Qysh, ty, Driata, të qenë reperat? Po, nuk është gjanëri muzikës që unë e lypin YouTube. Luana. Po, it's okay, jo, se lypin YouTube. Rona e lypin YouTube. Po, it's okay, po. Është interesant, më pëlqen nai kongë mirë. Unë edhe nuk kam kështu gjanër të përcaktum të muzikës me tonë cilën pedu mas shumë të qito. Qo është një ti pijumit, te këtë me... Pingo i krejt mjafton me më pëlqy. Vivaldin e nga më kema shumë. Jo, jo. Ngoj, edhe muzik klasike, besa, po. Po. E Driad, e ti që apo menon për qëtë muzikë lately që jo ka bëhët? Si kjo të në trek që jo të shpërthy? Po menon për kështu showbizin, a? Në mainstream më hitet. Hitet. Me thonë drejten, Jack nuk... S'kam ide. S'kam përgjigje, s'menoj. S'kam ide, nuk menoj. Menoj, hajtite në mirë. Nuk është që i një shumë edhe i përcjeli dhe zdi që atë ndodhë, pëse kush pas ka shpërthy, që ka ndodhë? Jo. Nuk e di. Ideja Jackit është, po dhe me marrë menimin tonë që a menuna për kongën që është të ubo, për muzikën që është të ubo. A për muzikën që është të ubo? Muzika që ka do që njën në taksi, në autobus, në rrugë, prej kereve kështu që i lëshojnë, abden që i qelin gjamat, është një muzike njëjtë. Po, është e vërtet që është njëjtë. Se me të arru ty, së më kanë diku Asmari, Huana, jam e ty, jape. Po që kjo është ma populore, në qëpse i na të folë për muzikën ma populore, që jo të ungupi ma shumë njerëzve, atërë po, mu i na me thonë që jënë kongë sezonale, kongë që ngërë njëherë dy edhe zhduken, nuk jënë naj farë. Kongë të lëqirit, sezonale. Po, a përden bone dhe me qatë qëllima ato, adin se këngëtarët e kanë qatë lojtë biznesit edhe është të ke fundit është tregjilirë edhe njerëzit e kanë punë ato, adin i bën një kongë, dy kongë, i bën 4-5 neja, a i merë ka 4-5.000 euro edhe i së në shpeja. O të kjo janë kry, nuk i mërë ka 4-5.000 euro, jo, full është aja. Po përden, po manena kena muzikë shumë të mirë që e prëdhën shkolla e rokut në Mitrovic, për shamull atje dalin gjithë dit bende treja. Amana nuk e dim. Këtësan, për shambull. Ama se tana është puna e marketingut, është puna e investimit marketingut. Po dhe, ama që ka shpeshojme dhe spenim që atë në për... Jo, mujna me pavis, dhëtë me i përcjel. Për shambull, sytë jënë konë në koncertit të Falipa. Sytë jënë i band shumë i mirë, në qëfse tash përflasim për qatë lojtë muzikës. Na kemi shumë binde edhe shumë muzikë të mirë. Që njerës e bojnë duke e shiju ato, jo shumë për financial purposes, në Kosovë. Unë e kam emisionin në mëngjesit radio, në paper, edhe më shkruj njerëzit më lypin kong qësi, pa lidhje. Po. A nuk jallë qaj. Më falni që nuk jallë qaj, asë kur s'kom jallë qu, atë kong pa lidhje. Edhe më falni për krejt e herat që kur s'kom jallë qu. Edhe më falni për ketë herat që kur s'kom jallë qu atë kong. Gjysën për jatëmime këngtarve që është tragedi, i kam edhe shuk. Po, që tha dhe Driki, po më doke dhe kanë gjetën qatë mënyrën që shme arrit e pare sa ma shpejt. E kanë gjithë një farë instrumentalit, kësit njëjtë janë, a? Po dhe po, krejtë, gjithë shka po t'inglën e se. Qëtëri a hekë violinën, jashtë një gitare, a qëtëri veç, ja ullë tempën. Kjo e ka posë tempën 120, kjo e bënë tempën 80, edhe kongë tjetër. Shmë kongë tjetër është kjo kongë a njëjtë, njerëzit nuk përmarin, vesh? Po jo krejtë njerëzit janë të kulturu muzikalisht, Jack, a përden, edhe nuk e kanë shijën e zhvillu. Po, zdo me thonë që edhe ata e kanë gabim, është qia vetë, abedin më zgjykojmë njërës, gojnë muzikë edhe nuk, they don't overthink, qërën, a pak për, po menojnë a pak ma te përse sa që duhet në këtë aspekt, abedin, elshën muzikën e bja bjen disponimin edhe a i e që ka ditën e mirë. Po, knaqet me qëto. Knaqet me qëto, edhe that's all right, abedin, dhe bile, lakmimi u marë, abedin, është qia vetë, e qatë sanë dënë, qatë sanë i pëlqan mujna me gjyku, like, snepe, në ngoni bashkijes muzikës me gjyku. Po, kjo pyti mu, se unë jam i Bregodilit, Dua Lipa e Bregodilit, Bregodilit festival. A të shpitojnë anglisht Bregodilit? Sunny Hill. Po. Ugin apet, shani miraj. Më zini për lohë. E që të flok, Alban, për shambull. Po. A i ki njetë nëjherë. I këm për epa? Jo, për shambull, mi bo qelë, dvjen një rol. A i bën qelë. A, po, me gjithë qefë.
Për një ma? Me gjithë qafi kësha bu. A kina ama, i berber që tu? Jo, veç, ama është kjo, floku jot, është një karakteristike jotja, që do më thonë, ty t'identifikon, floku jot. Mu m'identifikon, po në ta... Na i kemi qëtu tri fotografi, po, e kemi wow, babin tonë, ty lume, edhe Lumen. Lume! Edhe është kjo, it runs in the family, që thojna, yeah, që është puna floku. Po vjen keq se keni fotografi në gjysht aty të parit. Edhe gjyshin e keni me qësi floku. Po të qikon një më kullar që 300 vjatë. Këta tjerë dojnë më bosi, one. Me të qik. Ti kështë ma babën. E kur gjë babë që akom gjyshi ka pas të mas maja se one. Okay. A i bjen sërgjyshi lumit, a? Sërgjyshi lumit, po. Wow. Që këtë lumi, këtë asë shqipës po folma. Jo, jo. Ja, s'ka nevoj ma, asë shqipë e folma. Ka e voljua. Generate, a gjasht e kulerave, po. Vesh me gjisht ta fol. Për ndryshe, lumi është atje më ropa. Lumi third move. Apo vjen lum veç pak veç me të po, që tu me të përqof? Hajde veç pak, babë. Veç kena me të po. Hen që tu në mes të Albani edhe të Edrioda. Që kjo lumi, kulleri i Rodhës, e i lom zemra. Për ndryshe, tash jemi në fund të emisionit, po lom, a ki qefti, afroja mikrofonit tonë, veç afro. A ki qefti verës me shkundete ma shumë anë malë? Dede. Dede, definitivisht. E, a të përqerë ma shumë dimri a vera? Dimri. Ki qef me skiju? Ki qef me... Oh. Po, apë shë që jo ma mirë, dimër sa ma flatë. Këmë e neve. Po, bre. Po, në dimër mundesh më verë, ti qish mundesh me bota ma në kona, ma në verë. Ski qaj bën zetit? O, zemërë, ski qaj bën zetit. Ski qaj bën. E ti, për shambull, që tash që kur po buhet shumë zet, qa po bën? Qysh po fladitësh? Netflixin e këshyrë. Po e shre klimën në rana, po këshyrë pa Netflix. O, zemërën. Luqka. Qaq? Edhe, a ki librat i mjaftu shumë e veti? A harron ti librat kush kam pushim? Najher. Najher. Po dhe, se që babi kish harru. Babi, po. A të pëlqen ty që babi jot është cool? Po. E që të pëlqen mas shumë ti të babi jot? Mas shumë ti, që të pëlqen? A të pëlqen që bën hajgare, a të pëlqen që din rap, a të pëlqen që i ka flok që shtu, a të pëlqen që... Rap, shumë. No way. Po, dhe s'pëdon me quj, këmë thonë me shku të pinë të atë një ditë, po s'pëdon në ardhë. A në bën një reptur të vogël që to? Pak. Të shpejt? Ama jo, se s'di, këmë haru. Jo, qka dur, qka dur, qka dur, qka dur? Jo, këmë haru, këmë haru. Ok, zahore. Do, zahore. Kam qef cooler. Cooler, cooler, cooler. Cooler, daddy cool. Të aza më rëllum, falim dirit që kjo ardhë dhe ti me neve, edhe që je djallë ka që mirë. Na e kemi fundin emisionit, po kjo nuk do më thonë që ju s'mundeni me najtë halja dhe me pi, pa, pi e edhe të vazhdu. Nuk qonë a pi që ti, pa që të zuar. Ne e atë zakonisht zgjosin ma shumë, po okej. Po zgjosin dhe, mu abeti na e kryjtëm që tu për që ta shtë pjesë. Perfekt, gjakurime për emisionin e ri. Po e kam vëqë për dy javë, se është emisioni Adelinas. Po Adelina i ka do punë tjera e jom të ja kry punën. Ah, okej, me numa që është emisioni i ri. Une, do shta me përgëzu edhe lirin, për këtë skenografi, me siguri liri e ka bu? Kam punu shumë njerëz këto në fakt, nuk e di se kush ka punu. A ka bu liri? Po liri be e di, jo ne atë më nuk e ti të liri bon grejt. Kam punu vlat, po liri me njerëz edhe liri. Shumë nice, bashkë si më konë me një bashkë, për ma e feelingin. Shumë nice. E pëse së pëngojnë a pak muziko, vlo? Po pëngojnë me njerë, kështu që po ju falenderoj që keni ardhë, e isho Allah plashin këtë verë halon. Po shkojmë i marketing edhe pëngojmë një kongë fantastike për i bendit edhe mandi kemi më këtymi mësafir të radhës.